që në këtë moment në të cilin gjitet Kosova, të bashkohen një zëri, dhe me thënë të bashkohen të gjitha partit, të gjitha rrymimet politike të Kosovës, të bashkohen një zëri me qeverinë e Kosovës, sepse nga jo që ka po që ka ndëgjuam edhe tani, është pëthuaj se që nuk ka komunikim fare me qeverinë e Kosovës. Jo vetëm shtetet e bashkuarët Amerikës, këtë rast reprezentuesit e tyre në Kosovë, por edhe opozita në Kosovë. Duke se të gjithë janë kunder veprimeve të kryeministrit. Po, zonja Visoka, dhe shto këtu faktin që kemi dy kryetarë të komunave në pjesën veriore të Republikës Kosovës, të cilët punën e tyre po e kryen prej objekteve tjera publike dhe nuk po shkojnë dhe kë objektet komunale. Kur jemi të ky komunikim, a konsideroni që ka një rrug, një hapsir të komunikimit edhe më tutje të institucioneve të Kosovës me zyrtarët amerikanë? Po, pa tjetër që ka dhe që duhet të ketë, sepse nuk është blokuar komunikimi, s'paku ashtu shpresojmë, sepse në momentin kur blokohet komunikimi mes shtetit Kosovës apo shtetit Amerikan, atëherë ne gjenden me një, si shtet Kosova, gjenden në një situatë të palakmueshme. Shikoni që ka ndodhur në Afganistan, dhe me thënë, në mbranda 28 orve, gjitha të forca ushtarake të shteteve të bashkuarat Amerikës janë tërhekur. Dhe nuk është problematike për shtetet e bashkuarat Amerikës të tërheken edhe nga Kosova. Por nuk mendoj se situata duhet të arritëre në atë pik, apo që është deri në atë pik. Mendoj se në përgjësi duhet jemi objektiv që qëndrimi i shteteve të bashkuarat Amerikës ka qenë rigoros dhe Kosovës për një kohë, tani ashtu si thash më parë, në disa raste ka qenë edhe destruktiv, edhe kur flitej për dialogun tani së fundi, për kërkimin e asociacionit të komunave serbe. Do me thënë, nga jo që shikohet, është që edhe shtetet e bashkuarat Amerikës, por edhe shtetet evropiare, dëshirojnë të mbajnë Serbin të lumtur. Dhe pra të arsye insistohej në negociatat e fundit, që të bëhet asociacioni i komunave serbe, nuk ishte ndonjë alternativ tjetër, pra në fakt nuk ishte negociata, sepse edhe pse palët që ndronin në negociata në orë së fundi, nuk doli ndonjë veprim pozitiv nga Serbia. Të gjithë e dim që tani në veri të Mitrovicës po veprojnë forcat kriminele serbe, por në anën tjetër po ndryshkohet Kosova për tensionimin e situatës. Dhe më thonë, këtu ekziston një... Presidenti i Francës, zonja Visoka, po, është presidenti i Francës, Emmanuel Macron, që pikërisht shtetin e Kosovës e bëri përgjegjës për gjithë situatën dhe mosbatimin e UID-s. Të falenderojmë shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë dhe këtë analizë dhënë për emisionin Infomagazin. Të falenderit shumë. Ju falenderit dhe juve. Për kohë fundat në vazhdim do të bëjmë një shkputje publicitare pas kësaj bisede, por që sigurisht pjesa e veriut të Kosovës dhe situata atje do të jetë